Pak på deg på Silent Overveiten. På ok. Ikon ble kanjero. Unë nuk e di. Nashtë jam tja kalua dhe nëj farë salonit. Nuk seriësisht kam shumë dyra. E kena këta Extremely White 02. Amo unë jam që një që te për pritaj me shku në për salona. Së sanat cilët mundën e ju mi përdorë. Edhe produktet normal ku mundeni me ble. Nuk jam e sigurt a e kisha një spendage me fare. Nuk më kërkur farë kurse askujo mi gjojnë gabimet edhe gjitha. Primerin, cilin e qisim në fillim, i vjen era e. Dhe për shëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it. Mirë se vini edhe me një video këtu të one. Sot në këtë video nuk e kena algën këto, sepse kjo kohë është vetëm për mu. Nuk e kena as Albanin, as Alken. Që dhe më thonë, se që veç mundin me po, mirë se vini me një tutorial, se që është mi po thoi të këshpia dhe mos me argju para pa lidhje. Sa shkoni 2-3 herë në është i mindreq, thojt me që të para mundin me bli senat për thoi, e kuptaj, dikush nuk është marra klia dhe gjitha dhe pritonë edhe nështë edhe nuk o ku normal, a besëm një javë linë, sepse mas një ku e vetë mësovëm një edhe vetë mindrejshë thajtë edhe dyqyshe procesi thjeshtë vetë shkon ma shpejtë. Në këtë video në kam jau kalzu se qysh me hek gjellin, qysh mindrejshë. Ta ceki që besoj që shumica e qikave që miren me kozmetik me këtë punë, në fakt mi gjojnë gabimet edhe gjitha dhe ja është këtë dishka normale, reale, dishka thjesht e pranoj, përmënoj, une edhe dishka ta kryu që une nuk më kryu kur farë kurse askujo kryu ta vetikum mësu sepse gjatë ku une ja kum njësë para 4-5 vite nashti jam të rojnë, nashti kala ma shumë ku nuk e kum dit ku qatë që nuk kum pos dhije a më kum pos valet që gjellin pa kur që heqe kum qitë direkt në thaj nuk e kum dit procedurë normal dhe atëher në atë ku kur janë dhënë kursat më pare, nuk ka pas tutorial në YouTube apo në TikTok atëherë, ashtu kështu gati shumica e njerëzve nuk kanë pas si sot. Dhe më më thanë me plot fjalë që më shumë vetë jam mësu edhe në ashtu e kum kap në ai farë shtu si edhe kur kum shku vetë mi bëthajt, a më besoj që tash jam dyqysh mjafto shumë e dishme edhe mësune mendoj që thajt vetë për vihti më mjandoj që dhe dikujna kone një opo e kam dishka amo dyqysh nuk jam e sigur të e kësha njës mendoj që me fare nuk e di thish nuk jam halo e sigur të dhe masi nuk e kam kur farë kursit kryna dhe kur farë dije me kurs, me shkull me gjitha që shkujnë thjesht pësaj që nuk jam e përgatit në për me punu me pare. Unë vetëm kam ju kalzu disa sanat cilët mundën e ju mi përdor edhe produktet normal ku mundën e mi ble edhe gjitha edhe ju kalzoj prafërsir se që shbon nuk ka nevoj me ka në thoj dhe por perfekt si prej salonit kur dini unë seriosisht në ka në dirë ama tashmo nuk janë seriosisht edhe kur tini një par thoj me bo 20-30 euro 40 mos si do mos ka Amerika nuk përdu me full që janë $90, $150 atë janë shtrejt tipër për gjepin e dikujna, ama njëtë në ku haj që, okej, nuk më dhimin ato pare, ama une jam që një që tipër pritaj me shku në për salona, tëm që nuk kam qare për shumë kur të shkoj të këndarësëm apo të shka më regullu, se për ndryshë e besoni, pritaj edhe më shku mi prej flu, vetëm që kam e hin test një salon. Nuk e di pëse ku marrë këtë urejtje. Që ti për shumë i kam qef qërpik të fake, ama nuk moj më shku me najt atje 2 orë sërëzisht, si të mos 3, se unë i kam shumë qërpik edhe i kam shumë të shpisht edhe thjesht big no pimi e thjesht nuk ka shansë. Se i kuptuam se qëfar njërë jam, ma të këto sëmëneve që ja ku më kalzu edhe për para, për aforsisht, edhe dini që e uraj më shku në salone e të jë. Ja ku njës që 4-5 mujë gati hajtë se përshkaj mundëzi, ama
përtoj. E vorraj, nuk e di, nuk më vjen sfigur se shumë e vorraj me shku me një salon. Më duke si me shku me një shpi dikujna që se një. Qashto, se ta shi jo spjekuva. Gjithashto, asone nuk kam ku, ama njëherë në mujt, eventualisht dyherë në mujt, mujt më ndo, dy, dhe në tri orë. Ta kuptojmë që në fillim ka 4-5 orë i kom bëhë, dhe i se kom bëhë thajt. Ama ta shma se që jo mësua dhe dyqysh pëti pak ma kolaj dhe në ashtet që kam thajt të shkurt, nuk e di. Ish mënoj që, ju mënoj po e di një shumë për qëmë që i bëj për dy orë të dy duart. One, për momentin, digitronin tem, televizorit, nuk jam të mujt me gjit, edhe zakonisht e kam qef që të kohen kur t'jam vet, se dyqysh po shoj prej të nditës, prej krejt obligimeve, edhe kam qef natën më marë me veti, a boj nëj skin care, a editoj video, a boj video si për shumë tash, a i ndrej që i thoj me hekuros ja kom njës tipër për pas qef nuk e di pse që ja tipër nga i në qef ose me hekuros për shumë si tash që pe kam qef boj sanët cilët më knaqin mu edhe më knaqin shpirtin të em digitronin sun jam të mëjtë me gjithë po këto e kina tilibilin telefonin të em, iPadin me kamër motra në zakonish ku ti boj thoj është ku a jem, si që thash, edhe kam qef në YouTube me gjithë një serial cilin e kam qef, edhe i gjoj serialet cilit nuk kam nevoj për shumë me lecu për këthim, edhe i gjoj ose për shumë kështë ose shqip, si për shumë Elvana Gjotën që i këqyri me atë, nuk e di jenin, harua, është këqyri dishka shka kuptoj. Une e kësha këthy njëherë kamerën me o kalzu produktet cilit i kam edhe prej kajt janë edhe ku i komplej ose am kanë zgata dhe qmimet, nëse i di qmimet, se mati i komplej disa sënda. Këtu veç në është e tini, kështu tri kutia, janë kutia që i moj unë e sëndët për thaj. Një u cekja dhe sëndët ku mundin me gjithë më të lira dhe ku ja vlenë me blimat shtrejta dhe shka nuk kene nevoj me blimat shtrejta. Tja nisemi. Harua me i thonë që lëshoj seriolja për mes me konë dy tjush vitën, me ngu bilit i shka dhe me mkallu ku ha ma shpejt. Shkojmë të produktet. Kutia ma vukël edhe ma rëndësishmja, pëthuaj, jo pëthuaj, se pa këtu se në nuk mundenim i bën thajt. Në këtu i kam 4 loj gila, pëshinit loj. 4 ngjyra, ama të një janë njëtën firmë. Pëshinit që Victoria është në pytje, në Kosovë që krejtë edhe një kusho Victoria, që ka dhe në galeri marketin e vetë dhe mundën një aty me bli. A mund t'i shkash me më pëlqen të këta është që kanë ti për zbritjet mira. Bili që atëherë kur këm bli, nëse mos këm bli gëllë, nuk e mojnë me anë kur. Po, shumicën që i këm përdora dhe që i kam halja, i këm bli për shumë më bli e një tjetëri faljas për Black Friday, për si nëj fesa dhe shka shumë, dhe më thonë kanë zbritjet mira. Gjithashtu, unë i kom marrë gjitha me 50 ml e di që ka dhe sasia ma të vukla. Këto e kam në 03 soft pink në gjyren, edhe këta më do këtë jam të përdojrë mas shumë të muska bufra. Si që thash, këta jam të përdojrë mas shumë të jako një farë në gjyre pink të litë, me cilin mundin me bo ombre, më thaj, edhe gjitha amonën nuk di me bo, edhe nuk di ndryshë se qysh me përdojrë ma mirë që t'gjellë, përveç se me hargju sa ma shpi që ta për momentin jam të përdojrë. E kina të poster dhe më thonë totally clear, se më pas kënë bo iu, totally clear, cilin unë pak e kom fliq me disa cica, për nështë kësha mëjtë me bo në kombinim, edhe që e kom fliq, që kë sanzuj, përbër për mundin edhe këta me ndaj që sidomos me përdur, sidomos tash kur janë është kuha ku përdurëm vetëm në gjyra të mbëllëta. I kena këta Extremely White 02 ku është kretë nuk është milky, është i bardhë cilin unë e përdori verës kur ti lythajt me ato në gjyrat edhes ta esarit edhes, të gjelbert edhes pink edhes, edhe kur të është gjellet për fundi i bardhë dishysh që janë gjyra dhe ma bukër duket edhe ma shumë për vetë. Kena që kjo është my favorite nuk e di shumë për rrëdhen gati kur vetëm që ta të parë në përdori gati kur këtos si përdori a më përvrej nëse sa janë sticky të më thonë shumë për rrëdhen nuk e di se pse. Kjo është Cover Powdery Pink nëmër një mdhejqe me këta i bëj French dhe ti prakon gjyri në mjerë di që është edhe një majtë qelë më doko se që kjo është edhe me i bukur po
it is what it is. Tanë një shkojmë edhe me disa produkte të Victoria's, cilët janë ekstrem të mirë, janë shtrajnë, ama ja blenë. Njëherë shkojmë me primerin. Kjo është në pytje, kam edhe një halopacil për dorë. Këto unë i blenë një herë nëse dinë sa vite, se është dyqysh, kur t'je vetëm ti, kur indërit vetëm vetë, thaj dyqysh zgatin ti për shumë qëta. A më besoj një përgjithësimi produkteve mu, fajte mi nuk më thejen. Edhe zgjatin, kogja zgjatin. Po, primerin, cilin e qisim në fillim, i lën era UFO, po s'ka bajle. Tani e qisim bazën, që kjo ka ma letë. Tani e qesëm bazën, i kam veç dy peshene, ama më nësë gabovë, shra kur kom pas blinu, në herë në fundet, jim kanë gada të erë, ata shumë nuk e di, a i kanë hëpë që një më të marë, nuk kom qyrë. Kor, nuk e, ka dy vjetë mas pak të që nuk kom blinu. Po, tani e qesëm bazën. Tani gjelën e të ja u kalte. Gjithashtu, çdo produkte nuk i kom pas një kohë me vete, i kom pas në Kosovë, po ndërkohë i kom ble edhe të kineze, primerin, top cut. Këta e përdori në fond ashtu kështu, kur ti kërkrejt thajt, it's not that bad, i Victoria's është për më i mirë, ama ju thash që veç moti nuk kom ble data. Tani e kina edhe këto pink, e di që është marketi tinve, në Prizren, nuk e di të shërrukën, ama besoj që e dini pra presisht se ku janë. Kjo është mat, këtë isha me thonë përsa. Thjesht, shumë bon, thaj bërbalt, mas kërta qësë mat në fond, nuk e di pse. Edhe kina glossy, nuk po më ka dollë dishka. Nështë jam gabim, nuk jam profesionisteve që thash, ama nuk është ishka, më thonë, wow, së përshamu të Victoria's. Tani e kena primerin të kineze. Nuk më më thonë për qëtë primer, a është i mirë apo i keqë, sepse nuk e më imbenë se kur e kom përdojrë herën e fundit. Shkojmë të kutia e dy, cilën janë vetëm në gjyrat. Unë nuk e di, nashtë janë kja kalua dhe në e farë salonit, sërëzisht kam shumë gjyra, edhe ma keqja është që nuk e këmë përdojrë, right? A besën një që ka shumica e këtimi që nuk e këmë përdojrë asë një herë, a më pashë asë një herë. Edhe ka disa, jo shumë, a më ka edhe ata që ato në gjyra që përsëritën, po t'ja këtë e kam jenë t'ja bolëzë se qëfar në gjyra kam. Në këti sa po mundeni mi po, për afërsisht, a më ka shumë gjyra. Unë e kom vendua sot mi po në gjyrë hiri, a më në gjyrë hiri pak ma e qëllë, në kam jenë mirë për delë të tipër e mbëllët, a më nuk është që është live, në është bashkë ma e qëllët. Ko ka dhe një që kema shumë si e gjelë për të kaltër, t'i shka e për zinën, I don't like it, me që ta. Gjithashtu që to loj laka gel, laka, së dhe i që shpuhet, i kom bli ka një euro. Të kines të e shqitore një euro, në viv, në lëre, ka kom rri, i kom bli, përveç që të nëveç ta janë të kines që kanë kushtu nështë 2-3 euro, jo rraj, nuk e di, moti s'kom bli. Edhe, ku gjo, është duhem. Shkoj të kutia e tërir, edhe ma modhja. Filimisht edhe ma modhja është ka qëto, është lampa për vitirë, thojtë. Qëta unë e kam prej Glam Cosmetics, më si aga bu shajmërën, edhe e mirë, ti për e mirë. Musëm kështë kuptani, amo, lampat që i kum pasu në ka 10 euro të plinë, ma kanë të ergjelin. Me siguri e puna ma shumë të gjelin se sa të lampa. Asni lamp i kum pasja 2-3 më duket, edhe asni lamp nuk ma kalon gjelin pa tjerën. Ta shumë ka di. Ta një shkojmë të kjo preparati, të kjo aparati, cili është kështu në touch, këtu në busën e komplej, ka kushtu në shtje 50 euro, nuk e di bashmje, ama e kom pas edhe një tjetër, cilin e kam Kosovë, edhe ajo është te i për e mirë, besemri nuk është të kjo aparati, sa është puna të këto senët, se që shë u hekin fajt. One është ta,
e kom ble ekstra, e kom ble veç, e kom ble këtë në Bosnia, më s'ka bosh, edhe që kjo të i përshpit mi thajt, edhe dhe qysh nuk kom leo edhe nuk kom merë shumë ku, ka edhe dhe tjera që vinë me të, me këtu, përshemi thënë këtenve, aparatave, si të përshemi qëto, ama sa nuk vinë këtu, kështu që i vinë përshemi vetëm që se pjesë të vogla, këdi apo vrajët, që se pjesë të vogla, ama këto të mdoja që do të me i gjellin kërësor, jo. Tani i kam këto si lepoka, për mjerë i të thajtë, unë e thajtë për para i kom bo me tisa dhe kur qysh, dhe qysh, asë nuk e mësu, asë nuk më ka pëlqy se që shtukën edhe shumë ku marin me tips e me gel mirë i thajt ti për ide mirë edhe ma kolaj që të bëmdo këtë edhe që s'kam kurse sa me tipsën. Tani këtu e kena disa brusha po një lymi në gjy qëthashto ju vyn një për mi hi këtu likurën e thajve nalt unë që ta kam pak ma të tëri ama sa në së vyn. Kështë që e përdori këtë të vjetërën. Kjo në të qysh mama kam qaj bash mirë mi hik. You know. Tani ju vynë një alkohol 73% dhe nuk e di qështuat alkoholin medicinin qështë të shka. Po, unë nuk e kam, e kom blejë thjesht një aceton edhe këj kërin punë së so problem. Ju vynë një qitë këse unë e kam jere kur të mdel shumë pluën edhe tani kam qaj shumë shpesh mi fshime qëta. Ju vynë talomat cilët i kom blejnë pink, më dopët, edhe janë të i për lira dhe ju zgotin 1 milion vjetë. Ju vynë gjithashto edhe një ullje mase që ti kryni thojt, edhe kjo është nga pink ose të kinest. Jo, pink pip i shkron, kështë që është të kinest i blejnë. Për me ju dojtë dhe i të mirë, sërëzisht du të me pasë që si të mira edhe shumë, se këtu thjesht shumë shvejt hargjohen. Edhe një që si në fond për me bo pak ma matë prej këtë në venjë, o galëzaj procedurën, edhe qka që, mundemi mja njësë. Për pak kështu harun se më pas ka dalë prej kutije, ju vynë që shto edhe një par gërshon, gërshon me thonë se nuk e di se që shëkan emin, për mi hi këtë lekurën e dekne, e cofne, nuk e di ka me që kja, ta shi kjo, ja unë ka dhullë krejta, tja nisemi. Kemi sigur që kina mi përfundu sot, në ashtë nisër i përfundujmë, këqyre njerë. Po më rëndësi një thonë, bëllë me u spjegu paka shumë se që është bëhat, atë të një besoj që kini me kapa dhe vetë. Këti, shala nuk ju kam mrapsht dhe i shala jeni të po mirë. Si që ju thash, në fillim e morëm këta, përsheni që e jemi pak u vjetru. Edhe lëshojmë këto. Kuin, ka dalë me hik gjellën. Dhe qysh njerë kam qef që të nalt me hik, ta ne vazhdojmë poshtë. Pak e kam kesh në dorë. Pëshinim, inshallah ju fokuson mirë kamera. Se sa shumë gjallë kom hik, edhe më me thonë është që të që nështë i kam bet 20-30% gjallë, nuk e di. Më duke që shumë thash se ma shumë më duke që s'ka se zakonisht që të thonë të që shë kam vetë ma të fort. Tani, shkujmë me letjet në rastin e juj me alkohol. E marëm që ta edhe që të që kam i thonë kësojnë, nuk e di se farë emri me a dhonë, ama që të pjesë në altë. E lojmë, e në gjymë, me thonë, në alkohol, se sërëzisht me njerës, haj për veti mundën e mja bo në e farë infektimi, apo dishka, ama njerës e të huj sërëzisht, është pra problema i madhe. Tani, unë e kam qef, dikuj i dhem, edhe dikush nuk ka qef, po unë e kam qef tepër, qëto mi hikë, se tani, kur ta qes kjeli një pjesë, më po më me diqysh unë pengën. Këtë pjesën pak ma të holë, ishtim likurën, cila kam bet se ka disa pjesë që su një hekni me këta të një marëm këta pak ma që më thonë ma të eger nuk e di a peverini se sa është ma nalt të një i marëm gjithashtu këto gërshona me thonë që ashtu a pet i lymë me alkohol edhe e hikëm krejt likurën
aftekur. Dikurin e coft. Kush nuk ka qef mi hek, po adha jo është në regull. Dikujna te për shumë mi dhonin, për deri sa une qaq pres. Mi hek dhe shush kam qef që kjo ploq mu kon krejt e palster. Tani e morëm apet këta, e vetëm që këta e ndrojna. E morëm që si loj shpice. Edhe me këta, tani e shtym halo likurën edhe i hikom disa pjesë likurës cilët nuk kina mujt me gërshana. Po edhe nail artista cilët nuk e hekin këtë gjelin, po e hekin vetëm dherë qëto, tani vetëm për mi që isin halo gjel, dhe që shqa pun nuk më pëlqen, nuk e di. Edhe tani me qëta vetëm pak e rafshojnë gjelin alt, edhe vazhdojnë me qitë cërivin. Qëtë loj, shpice, edhe i mshojmë krejt qëto në alt, me hek krejt gjelin, shka kam vetë ma da mu së pëndu, po që kam vetë nëjë sand, po apet ma mirë të hekim. Këto i kena numrat të 10-100, mdohet mësë është pak si mrapsht i bojnë këto, mësë që kënë të 10, kënë 100, nuk e di, edhe mdohet që sa ma shumë numri i vogël është qa që është ma e igër, a qështë të dishka mdohet. Edhe ata që kam qef, one ju me hek vetëm me këta, me këtë maqinën gjelin, për kam qef edhe një herë, se veç nuk e di, nashtin ka mirë nuk përvrijet, më përvrijen disa pak si që shme thonë prej gjelit pak qune, kam qef krejt rrafsh me konë. Ata që e harova unë në fillim e bo, është me shkurtu thonin. Munden i jo mi shkurtu edhe me qëta, ama më supni kohën e ju i shkretën, është i fëmija janë t'ju prejt burri bukën me bo atë je. Kështë që, me qëta mas shpejti edhe mas kolajti, vetëm shkoni ka dole sepse mundeni me prisha edhe formën e thonit. Unë për kam qef krejt mi drejtu edhe me ndru formën edhe mi posë që shkurt. Peshini, që sa e shkurtova edhe është pak si shtrem të alpra, fërsisht e lini pak ma gjatë se sa po keni qef. Për me mujtani me bë formën që shtja u kanët juve. Tani shkuj me këta edhe bojmë formën që shkina qef. Peshini, në këti ja po vrejet forma, a më është të qyrë si kock, me thonë që është ta, a më ju me këto shpicat që të shpojnë shpirtin, po janë pak si pa, ma, që shme thonë, ma anash, ma të limun anash, edhe shkok i bebës, edhe që kjo form të është ma shumë in, se sa ajo vetëm komplet form, komplet kock me shpica. Unë e thash jam t'ja u kalzu vetëm një thonë, tani kur t'i bëj krejta, ja u kalzoj krejt, normal. Ata qef më fokusu vetëm të një thonë për me o spjegu pak ma kolaj, se nështi kur i kisha bo krejt me njëherë, nuk isha kone koncentru në ka qëmë. Mos harroni që mënyra se qysh e pastroni, qysh e përgatit një thonin, ju kalzon edhe se sa ju zgjot gjeli, mu kur gjeli komplet, si që i kumpo disa qika që thonin vetëm që shtoj hikin, mu sa i kumpo vetë, kur nuk kum ka ndodh me tip sa po, ama me gjel ose me thojtemi kur, sidomos me qëto produktet të Victorias, asnjëherë. Mas e kina pastru gjelin, ti për mirë, thonin, mas e kina pastru ti për mirë, tjeni sigur që nuk ka i njërë thoni se a përshenit mitë. Unë para 2-3 dit e i kom hik edhe veç po vrejet i njëra e vetë që është për mje, unë të është këta apet do të mi gëry. Kur të është gjushto, kur nuk ju vizlon në asni që është thoni, atëherë mundeni me qitë primerin, cilin ju kalzohet barzit. Disa qika, sidomos ato që nuk e hiken krejt gjelin, e qisin vetëm që shto anësh. Unë kam qef më konë ma sigurt edhe e qes në krejt thonin. Që kjo dy qysh nëse keni na i vara, na i san te i për shumë ja u djeg. Amo kam qef me një farë mënyre, sepse e di që e pastron dy qysh, maksimum. Disa e lojnë që shto qollë, tani e qesin bozën, disa atirin komplet, a unë ju kam qef pak kur tirët, kur para se tirët krejt, me qitë tani bozën,
baza besoj që nashtë edhe nuk jam të qit me rekull, ama baza besoj që mundet me qit edhe kur ta kryni gjelen mos ga bofsha. Une për momentin nuk e kam kur farë vore, ama dyqysh po më djeg. Pëshini, veç e ka pi goti, goti o të dosht edhe mu të tjerë. Shkojmë me bazën. Edhe qësë normal si lak në krejtë thonin. Edhe tani është i në furë. Me zakon kështu nuk e di sa do të me lojnë në gjatë, a mone për afrësisht 40 sekunda e lojnë furë bazën më tjerë. Gjithë mund ju vyrë një farë brushi i mirë, cilin këta brushi i keqë se që shdo. Këtu nuk të kom pas qef me abë formën, për nuk ka pas shansë. Nuk më se mërë një brusha cilet janë kockë naltë. Po, mërë një që si lojë e mjave që u vjetru, mërë një që si lojë cila e ko pak një farë bashkësi forme thonit tashtë e bona, si i thonjë si gun e macës, dhe më thonë në qëtë formë është, edhe gjithë mund para se ta përdore e pastroj me alkohol, në këtë rast me aceton. Ashtë pak u lipi pëshëni, së në parë forme o. Edhe vetëm qëta dhe qëta rruj si sytë e bollet. Me që kaldova që shkuj me këtë gjellë. Ata që kam qef one me bo, kërë që marë tipër pak gjellë. Pak gjellë, edhe të qysh e ly vetëm si në gjyër, vetëm pak sa me ka prej miri edhe boza. Një sloj tipër të hullë. Ti bën dritë fura, mshini gjellat se sërëzisht ju tërën. Edhe tani është i në furë për 60 sekunda. Pasi që u tërë që kjo sloj, marëm pak gjellë, mos i bëni trash, se do kënë keqë. Okej është nëse i një t'i bo për herë të parë edhe krejta, se edhe unë i këmë bo trash deri vënë. Po mësoni, sa ma shpit që mësoj, qa që ma shumë produkt kini më rujt, mi bo pak ma t'hullë. E që isëm prej qitëkës, prej brushit, në thonë krejt gjellin që a kina, edhe vetëm dhe që shkujna të lonë ka pak në gjithdo vend, në krejt thonin. Peshini, nështi që unë kom qitë pa gjellë këto të lëkura edhe ndoj me këta. Edhe mas li janë këta gjellat që lëvizin, ko gjellat që nuk lëvizin, e që s'pak që shto. Ose nëse ka nevoj, e drejtoj pak edhe me brush. Amo këta mundeni vetëm kur të veç mësohi me përdorë gjellin. Baj se nuk e dija i bajnë tjertë, që shto i baj rrëth likurës, me këqyrë se më s'ka me jetë najfarë cop gjeli apo t'ishka. Dhe masi nëse s'gjell një këtë formë, një sigur që t'ni qëto anash gjell ma shumë, sepse në shumicin e kohës tani ju thejen që ato pjistë. Mas 6 sekunda që është i në furë, janë isë ti për me mdjek, e heki pak. Një sekundë dytë të një petë e këthejmë rrëna. Qështu në lojnë një minutë e gjysë, mu tërë gjellë, dhe si i heki diqysh, është nga e këto likurën me këqyrë mos ka redha po diqka, po mirë është njëherë. Tani e marë alkoholin ose acetonin, edhe e fshi gjellën për mi. Nuk e di apo për jetë në video, nuk e di, thonë që po për jetë shumë, vetëm pak. Nështë dhe qështo, po vrjet që pak është pëthuaj se mirë, i drejt, nuk kam nevoj ka shumë me gry mës, po pa tjetër pa gry nuk banë. Amo mësë më shënë shumë, mësë veç kini qitë gjellë pak. Tani e jemja u shkatru, tani i mshoj me këta që është pak ma e but edhe bojmë pak ma matë.
Shë kam qefën e masë që e kry thonin totalisht. Me marrë këta qitëkën, edhe me lëg me alkohol, edhe me fshi kryt komplet. Tëram, pak po djek, po se e lëndova vetën, po okej. Okay. Qekina me radhë është ngjyra, po nuk e dija më besoni edhe më sërëzisht jena offer fundit. E urej që shto që po rrëdhin edhe gjellat, edhe lokat, edhe ngjyrat, edhe primirat. Kërrejt po rrëdhin. E nuk e kini din se sa heri pas tre. Ma mirë që sa pak të tune, se nuk e di aje e pat ngjyrën e vërtit. Edhe në fakt nuk e di se gjitho herë kur shkemi bleqë si loka clear, njëherë i qelim i këtyra është e ngjyrë, sepse shumicën e kohës nuk është. Slojnë e parë, e marëm pak. Se nuk e na qef, me na dalë ato gërutvat, ato si topa që janë në fond. Edhe thonë e besoj që krejt e dina se që shlyhjot. E shtina. So, edhe një sloj, ups, shumë pas në gjë. Njëjtin si të porin, dhe më të panë të hol. Tash, sa sloj e ju qëtë një varat për një gjyros? A ka pigmenta ju? A më që kjo besoj që mjafton me që tytin. Dukët më mirë edhe kur të qasë në fond të pëkutin. E shlogim bitort, shkojmë me top coat, cili nuk do të me qitë shumë, a më të njëjtë në ko nuk do të me lanë asë një pik pa e qitë, që shme thonë asë një trathon, mësë me harru, për më do pak ma fancy. Nga dhe këta e qisëm të njëjtë në mënyrë si në gjyran. Edhe e hikum, ku kena qitë në lekuar, të ram, edhe shtim me tjerë. Dhe, këta e kom lënë 2 minuta më duket, më tjerë në fund, duket, që shtë të shka nuk e tja, po mundet kamera bash mirë me kop, o më pëvrit njëse sa postra mase e lendova vetën. Unë e për qësë që të vaj, vëllëm që po kam qef me hargju, sepse vaj kokosi, vaj argoni të je i kini ti për ti për matë mirë për me ja shëndosh këto pjesë rreth thonit cilët i kini tha deri sa i kini nëjq thonin e juj. Tadam! Pepërinim. Tëra, te për për pëlqenë, sepse janë qëkurët edhe diqysh nuk janë këto të preshë me mujtë me lëndu algën apo dishka. Kështu që, tëra. Unë e po vazhdoj me ndrejt që thaj tjerë, e në fund, sot ose nesër për t'i kry, ja u kaldoj edhe rezultatin edhe se qështë duke në fakt krejt thajt. The next day. Edhe njerës të dashur, thajt e mi janë gote, sepse... Okej, okay, hajt. Fal! Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video tek one. Që kështu ju thonë, thajtë mi janë gati, dur t'i kam pak si qone, si... Okej, okay, morëm vesh. Tësia, ama po më pëlqen që ke gjatësia dhe form dhe që ish mas një viti e dishka, ju në këthit e formja jeme, aja si almond form nuk është vesh e preferuar. Ime, ma shumë nga më qëfë qështu si ock e ngusht, po, mas i ka dalë për mode. Po kem shka me po. Të që ka që ke premeje njerës të dashur, veç gjanat ja pa ta kalzua dhe kini po që gati kreti kom bli në Kosovë dhe nuk e kini zormi gjithë besoj.
edhe që kaq. Shpresoj që ju këmni mua dhe shpresoj që pak jeni mësu, kush din ma mirë lumi ju për vete, isha Allah dhone një ditë mësuna. Edhe më sargjën e para palidhe, kurse mundeni edhe vetë mindrejsi në salon. Na shihemi shumë shpejt. Bye bye. Papa. Hele, papa. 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 Papa, jo, bravo, papa.